Zëra Bozheku, më trojë që më bëndë që Rama thot, ne do të mbajmë Spaku dhe me shpirt në dhëmë. Sepse në fakt, Spaku ka për shumë goditje majtës. Kjo është e vërtet. Dhe goditje të peshave të rënda, jo pesha të këto kështu drejtoruc provincial këto ka plot. Tani, me ndonë që i ka dhëmë pikë Ramës kjo mbështetja publike Spaku, ka një gjë. Që, për shembull, gjithë opozitarët, edhe në për panelet televizive, thonë Ramës që ore ti ke kaq ministra në burg, ti ke kryetarin e Bashkisë Tiranës në burg, thonë ti ku është përgjegjësia jote. Dhe në fakt, ai i kthente këtë goditje e kthente në kundërshtim, thoshte, po, kjo është prova që drejtësia që ne kemi mbështetur funksionon. Nuk ka përshtypjen që perceptivi publik thotë, po shohim më shumë drejtësi, pavarësisht se janë herë të majtë, shumica të majtë dhe tani, dhe një pjesë djathtë. Pra, është kjo në favor dhe Rama do ta mbajë këtë trend, apo tani që ka gjithë të vota mund ta shtëpiakëzoj Spakun? Apo më shtëpiak? Tani, në fakt, këtu e vërteta është pak në mes në këtë histori, sepse vlera e vërtet e Spakut në atë që do t'jetë vazhdimësia e besueshmërisë së tij, atë 73-74% që kam publik, do t'jetë me vazhdimin e goditjeve apo jo, politike për te majtës dhe djathës dhe kujdo tjetër, duke e çuar deri në fund misionin për cilin u ngrit. Mirë po, se këtu fillojnë pikpyetjet, në momentin kur Partia Socialiste sot e ka deklaruar hapur që do të ketë një valë reformash për sa i përket edhe strukturës posaçme, që lidhen me disa nevoja, por që janë nevoja të paraqitura edhe nga kryetari i Spakut, zoti Dumani, që ka thënë ka nevojë për disa rregullime që lidhen me fatin e Spakut apo kryesisht të prokurorëve. Dhe kjo do të përdoret dhe do shfrytëzohet politikisht nga zoti Rama në momentin që do të vërë duart ke Spaku, pra do ta kthej prapë në favor të tij. Kjo është hipotezë. Ai thotë që nuk do ta prek. Jo, do ta preki se do ta përdori pikërisht duke u nisur nga ato që janë nevojat praktike, por që vetëm përmes ndërhyrjes në kushtetut mund bëhen. Lidhen këto të dyja, lidhen me si Spaku do të veprojë. Pra do t'i japi zjarr apo do t'i japi gaz, le të themi, atyre që janë ato dosjet e nxehtë. Në momentin që personazh merr mandatin e deputetit tani, e ka imunitetin. Tonë Spaku duhet të kërkojë që imuniteti për iksin e kësaj. Dhe kjo do të jetë pjesa më e vështirë, sepse me 84 mandate, në momentin që një prej këtyre të supozojmë të majorancës. Nëse jepet një devizë që jo, kjo është tepër, kjo është tepër. Nuk do të hiqet mandate dhe masa e sigurisë që kërkohet kur është rasti për heqjen e imunitetit. Po për investigimet vazhdojnë. Jo, investigimet pastaj mund të vazhdojnë. Investigimi vazhdon. Problemi është ke masat e sigurisë. Po për ndryshimin kushtetuese. Dhe gjë, një nga nenet që do të largohet, kjo flitet edhe në rang të juristëve, nuk po flasim gjërat sigurisë. Do hiqet shpërdorimi i detyrës për zyrtarët e lartë. Këto do të marrin shembullin e Italisë, sepse kanë bërë një analizë, sepse Italia para një viti e hoqi shpërdorimin e detyrës. Duan ta bëjnë këtë për të shpëtuar shumë nga të vetët, sepse nëse ti depenalizon, pra